Papa Francesku i cilësoi të dy kandidatët kryesorë presidencial amerikan si individ kundërjetës. Kreu i kishës katolike u shpreh se refuzimi i emigrantëve, me sa duket duke u referuar Trumpit, është një mëkat i rëndë, ndërsa edhe qëndrimin e Kamala Harrisit ndaj abortit e krahasoi me vrasjen. Të dy ata janë kundërjetës, qoftë ai që dëbon emigrantët, qoftë ai që vret foshnjët, tha ati i shenjtë në një koment të rrallë politik, gjatë konferencës për shtyp të mbajtur në përfundimin e turneut të tij 12 ditor në Azinë Juglindore. Edhe pse nuk ju referua hapur me emër Trumpit apo Harrisit, Francesku nënkuptua qartë se për kë po fliste, teksa theksoi se ai vet nuk është amerikan, papa i inkurajoi sidoqoftë zgjedhësit katolik në SBA të dalin masivisht në votime në 5 nëntor. Decidere, io non può dire, non sono. Mos dalja në votime është një gjë e shëmtuar, nuk është një gjë e mirë. Ju duhet të votoni dhe duhet të zgjidhni të keqen më të vogël. Cila është e keqja më e vogël? Ajo zonja apo ai zotri? Unë këtë nuk e di. Përgjigjen do t'ua diktoj ndërgjegjja juaj. Katolikët amerikan përbëjnë 52 milion nga 1.4 miliard besimtarët katolik që numrohen në mbar globin. Papa e ka kritikuar shpesh me fjalë të ashpra abortin, ndërsa gjatë zgjedhjeve të vitit 2016 edhe Trumpin e përshkruante si jo të krishterë, për shkak të gjuhës kundër emigrantëve të përdorur nga republikanët.